Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit ditës, kam kënaqësinë të kem bashkë me mua në studio zotin Aleksandër Biberaj, ish deputeti i Partisë Demokratike. Zoti Biberaj, përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Natyrisht do të flasim për tubimin e 2 marsit, thirrur nga presidenti Meta në mbrojtje të Kushtetutës së Shqipërisë. Kjo ishte të paktën tematika kryesore e atij tubimi. Nëse do të hiqni petkun e politikanit, si e pat atë tubim djeshme? Ishte një manifestim shumë qytetar, është manifestimi i parë i këtij lloji, që qytetarët shqiptar dalin dhe protestojnë, pavarësisht bindjeve politike, për të mbrojtur Kushtetutën dhe Republikën. Kështu që mendoj që në historinë e Shqipërisë po hapet një fazë e re, kur qytetarët shqiptar protestojnë jo vetëm për partitë politike, jo vetëm për kauzat politike, por sot për Kushtetutën dhe Republikën, nesër për problemet ekonomike, pas nesër për problemet sociale, tamam siç protestojnë qytetarët në SBA, në Angli, në Francë, Gjermani, Itali, në vendet më të civilizuara. Ju habiti numri i pjesëmarrësve zoti Biberaj? Jo, nuk më habiti, ne prisim një pjesëmarrje të tillë. Natyrisht kishim merak, sepse ishte një manifestim një lloji të veçantë, por mendoj që partitë e opozitës kanë bërë një punë shumë të mirë, presidenti Meta ka bërë një punë shumë të mirë, media ka bërë një punë shumë mirë, gjithmonë flas sensibilizuese, për të ardhur qytetarët nga gjithë Shqipëria dhe për të shprehur atë vullnet dhe solidaritet të djeshëm për mbrojtjen e Kushtetutës dhe të Republikës. Do të qëndronim pak dhe tek këto gjëra cilësuese të para, do të thoja tubimit. Ju thoni se qytetaria shqiptare në shkrim tuaj fitoi betejën e parë me këtë shtet. Çfarë duhet ne kuptojmë? Mendoj që shqiptarët janë dëgjësuar dhe po vjen koha që sovrani të marrë fatet e vendit, fatet e kombit në dorë të veta. Sepse nuk mund të vazhdohet më tej, nuk mund të vazhdohet më gjatë me një klik me një regjim kriminal që punon 24 orë me banda, që ka vetëm fasadë, dhe përfitoj nga rasti duke qenë studion tuaj pata mundësi të ndjek kryeministin e Thuman, do kemi parasysh që në Thuman kemi pasur një vrasje të mirëfill shtetërore, sepse qytetarët kanë vazhduar të banojnë në pallate, ndërkohë që nga tërmeti i shtatorit ato pallate ishin të pabanuara. Dhe kjo është e vërtetuar me gjithë dokumenta shtetërore. Askush nuk ka marrë masa, qytetarët kanë vazhduar të jetojnë dhe ka ndodhur fatkeqësia, ka ndodhur tragjedia që 26 qytetarë kanë vdekur në ato pallate për arsye të shtetit. Ky është shteti shqiptar. Për të rikthyer tek ato mesazhe që dha presidenti Meta ditën e djeshme gjatë tubimit. E para ishte nënshkrimi i dekretit sa i përket atij ligji, pra të miratuar në kuvend për betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Përsëri nga mazhoranca ditën e sotme thanë se do ta zhbëjnë të dekret, do të votojnë kundër tij. Jemi në të njëjtat pozita përsëri? E para kjo nuk është mazhorancë, është një minorancë, pak nga 30 qershori. Gjithsesi ata vazhdojnë që të mos marrin vesh me kokëforcinë e tyre, të zhytur në krim dhe korrupsion dhe të friksuar nga manifestimi i djeshëm. Ato vazhdojnë që të veprojnë pa logjik, pa etik, duke mos respektuar as normat bazë të demokracisë dhe patjetër që sovrani do t'i përgjigjet ashtu siç e meritojnë. Një ndër temat e nxehta që normalisht qarkullon, mbetemi përsëri tek ato çfarë tha presidenti ditën e djeshme, është edhe shpërndarja e parlamentit. Ai pyeti popullin nëse doni që ky parlament puçist, në mos gabojë shprehur, ta shpërndajë dhe më pas ka thënë se i lë afat deri më 15 mars, kur përfundon dhe reforma zgjedhore. Në të kundërt, do shkojë dhe do të firmos dekretin brenda në parlament. Sipas Kushtetutës, zoti Biberaj, janë vetëm 3 rastet kur shpërndahet parlamenti, kur nuk zgjedh dot kryeministrin pas zgjedhjeve, kur nuk zgjedh dot presidentin dhe kur kryeministri humb mocionin e besimit. Do kemi parasysh disa komponente të këtij parlamenti. E para në Kushtetutë thuhet shpreshimisht që Kuvendi i Shqipërisë përbëhet nga 140 deputet. Çfarë do të thotë me një logjikë të thjeshtë juridike, në momentin që nuk ka 140 deputet, ky nuk është parlament funksional. E dyta, ky është parlament i dal nga zgjedhjet e manipuluara të vitit 2017, zgjedhjet blera me paratë e drogës dhe të krimit, të certifikuara nga gjithë raportet ndërkombëtare, përfshirë raportin e OSBE-t, dhe e treta, ky është një parlament që ka bandit, ka kriminal, ka një nivel shumë të ulët, natyrisht nuk flas për gjithë, nuk mund t'i përgjigjësoj gjithë dhe nuk përfaqëson as pak vullnetin e popullit. Kështu që populli do marrë fatet e Shqipërisë në durët e veta. Sa i përket firmosjes dekretit brenda parlament, si e shihni këtë thirrje të Metës? E shikoj si një zgjidhje shumë të mirë, pasi parlamenti është i popullit.
dhe populli do të marrë sovranitetin e fateve të veta. Do të thoya, në durët e mund veta. të kemi një përplasje për sa kohë, nuk është hera e parë që argumentohet përbërja shpërndarja e parlamentit, po ashtu siç nuk është hera e parë që është argumentuar dësharkimi i presidentit, kemi komision të ngritur për këtë rast. Normalisht shqiptarët do marrin fatet e vendit tonë në durët e veta. Mendoj se kjo do të jetë zgjidhja më e mirë dhe natyrisht me klika, me regjime të tilla nuk ka rrugë tjetër, veç se rruga e manifestimeve. Kjo thirrje e presidentit për tubimin e 2 marsit për shqiptarët është parë gjithashtu deri diku, si nga analistë të ndryshëm të paktën, si një vijim i protestave të opozitës, cilat pavarësisht atyre protestave kombëtare prap nuk arritën në atë që dëshironin. Teksa presidenti është parë deri diku dhe si në thonjza do të thoja, si kryetari i opozitës të rast. Partia Demokratike ka kryetarin e saj legjitim, i cili gëzon mbështetje dhe autoritet të plotë në radhë të demokratëve. Partitë tjera të opozicës kanë kryetarët e tyre. Presidenti nuk po bën asnjë lloj interferencë me opozitën. Presidenti është në mbrojtje të kushtetutës, siç e jep edhe kushtetuta, pra verdikti kushtetues citon që presidenti është garantuesi i kushtetuesës dhe përfaqësues i unitetit kombëtar. Dhe në momentin që një qeverisje komplet e korruptuar, komplet jashtë kontrollit, qeveria shqiptare sot është pa kontrollueshme, s'ka as gjykatë kushtetuese, as gjykatë të lartë. Dhe kjo minorancë qeverisje përpiqet të marrë gjykatën kushtetuese, kush është personi që do ta mbrojë gjykatën kushtetuese, do të jetë presidenti dhe populli, siç ndodhi edhe në manifestimin e djeshëm. Kështu që unë nuk shikoj lidhjen ndërmjet protestave që ne kemi zhvilluar vitin e kaluar dhe manifestimit të djeshëm. Protestat kanë qenë me karakter të mirëfill politik, kanë qenë 10 protesta të mirë organizuara me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Ne gabuam nga ana strategjike sepse duhet të rrinim në shesh, të rrethonim kryeministrin, të rrethonim parlamentin, të rrethonim institucionet e krimit derisa qeverisja të jepë dorëheqje dhe ne të shkonim patjetër në një qeverisje të pranuar nga vullneti i popullit shqiptar për të shkuar në zgjedhjet parakohshme dhe në përsëritjen e zgjedhjeve lokale. Gjë e cila do të ndodhë besoj shumë shpejt. Këtu i referoni sidomos thirrjes që bëri presidenti? Unë i referon ndaj qeverisë për të bërë për ndërmarrë një veprim deri në 15 mars. I referohem të gjithë dialektikës së zhvillimeve politike në Shqipëri që nga 2017 dhe gjitha këto patjetër do kenë një moment kulminant që do të jetë krijimi i një qeverie elitare me intelektual, me profesionist që do të përgatisë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të parakohshme dhe përsëritjen e zgjedhjeve vendore, sepse realisht kryetarët e bashkive janë të jashtëligjshëm të 30 qershorit, sepse është shkelur kushtetuta në disa nene të saj. Ndërkohë kemi punimet për reformën zgjedhore, kemi gjitha palët ta cilësoja unë tashmë, ku kemi arritur deri tek teknikalitete të ndryshme sa i përket dhe financimit partive në zgjedhje. Në fakt, si e shihni ose deri ku ka arritur puna sa i përket reformës zgjedhore? Mund të shkojmë deri në atë 15 mars për ta përmbyllur një pjesë mirë të këtij drafti? Mendoj se 15 marsi duhet përbëhet edhe fatin e fundit për miratimin e reformës zgjedhore. Nëse qeverisja e rilindjes dëshiron ta zgjat, do të thotë që dëshiron të rrinë pushtet me pahir. Unë mendoj që opozita duhet të rishikojë qëndrimet e saj për të rikthyer protestave. Deri tash komisioni ka funksionuar normalisht, kryesisht është marrë me element të karakterit teknik, por dihet që mbetet në vullnetin e qeverisës për të miratuar në parlament, sepse ne nuk kemi pjesë e parlamentit, opozita s'është pjesë e parlamentit. Shihni ndonjë skenar të mundshëm zoti Biberaj, marrë shkas nga që thatë pak më parë që kjo reformë të zgjas përtej 15 marsit? Po, shoh tendencën e qeverisës për të shtyr gjërat sepse ata vazhdojnë të vjedhin 24 orë pasurinë kombëtare. Kështu që janë komfort në pushtet, janë lidhur me banda dhe krimin, si duket ato nuk i lëshojnë, por mendoj që populli duhet marrë fatet e veta në durët e veta. Do të qëndroj përsëri tek reforma zgjedhore. Ka pasur kërkesa deri diku le të themi nga Partia Demokratike po ashtu Lëvizja Socialiste e Bëjndegrim sa i përket numërimit elektronik, votimit elektronik dhe identifikimit elektronik. Për këto kërkesa zoti Gjiknuri ka thënë se do duhet kohë ose marrja e mendimit të ekspertëve deri në implementimin e tyre. I shihni gjitha këto deklarata pikërisht në vazhdim të asaj që ju thoni në të zgjatjet aty afat. Unë kam vënë re një tendencë për shtyrje afati. Uroj që ndjesia ime të jetë e gabuar. Këto janë elemente të cilët realizon teknikisht dhe nuk ka nevojë për asnjë lloj konsulencë, sepse kanë bërë vendet e tjera, kanë bërë vite dhe dekada përpara. Këto janë probleme
të mirë fill të IT-e, këtë që përmendet ju, dhe unë jam ekspert i fushës, kështu që mjafton vullneti, sepse bota e ka zgjidhur teknikisht këto probleme. Dhe është një investim që nuk ka në vlerë të konsiderueshme dhe nuk bëhet vetëm për një palë zgjedhje, por do jetë pastaj për gjithë proceset elektorale që do të ketë vendi. Opozita ka qenë shumë korrekte në këtë komision, i ka zyrtarizuar të gjithë kërkesat e saj, kështu që nuk ka asnjë arsye që veprimtaria e komisionit të shtyhet pas 15 marsit, sepse ka një vendim të këtij parlamenti që 15 marsi është afati i fundit për miratimin e reformës zgjedhore, është kërkesë e OSBE-dit, është pjesë e kushteve të Bundestagut gjerman, kështu që ajo që varet nga ne është kryer. Tash vullneti varet nga qeverisja. Zoti Biberaj, për të rikthyer tek 10 protestat kombëtare që opozita realizoi, dhe jo vetëm, ka pasur dhe protesta tjera, për të rikthyer dhe tek tubimi ditës djeshëm thirrur nga presidenti Meta, por gjithashtu për të qëndruar dhe tek vullneti i kësaj mazhorance, të cilësoja vullnet. Thotë se nuk kemi zgjedhjet parakohshme deri në vitin 2021. Në rast se mbas 15 marsit nuk do të kemi një dakordsi, mbas edhe për shpërndarjen e parlamentit, mbas edhe për të vajtur në drejt zgjedhjeve të parakohshme, cili do të ishte veprimi i opozitës? Protesta, manifestime në të gjithë Shqipërinë. Do të kërkonin ndërhyrjen e ndërkombëtarëve normalisht? Të klik për të përmbysur këtë regjim kriminal, pasi shqiptarë nuk e meritojnë. Është shumë shpresa, është varë shpresa. Dakor. Qindra mijë qytetarë braktisin ndërkombëtarëve deri diku për të marrë për të dhënë një indicje deri diku se si do të shkojnë. Unë respektoj shumë ndërkombëtarët. Kemi parë që gjatë gjithë kësaj kohe nuk keni marrë vesh me këtë mazhorancë. Unë respektoj shumë ndërkombëtarët dhe kam 30 vite që punoj me to, por unë jam i kauzës se fatet e Shqipërisë vendosen nga shqiptarët në Shqipëri. Kështu që populli sovran dje tregoi që është i ndërgjegjshëm që duhet i marrë fatet e kombit në durët e veta. Dakor, por ligjet në këtë kohë po i bën mazhoranca, po i bën kjo parti në pushtet, po i bën ai parlament. Do kemi parasysh se kjo qeverisje nuk njeh as kushtetutë dhe nuk njeh asnjë lloj ligji. Marrim vetëm rastin e ligjit të dividendit. Po. Pra, është miratuar në dhjetorin e vitit 2018 një ligj që është në kundërshtim të hapur me kushtetutën. Po të hapim kushtetutën tash, është një nen i cili sankcionon që ligjet me karakter fiskal nuk kanë efekt parapraprues. Unë kam qenë antar i Komisionit të Ekonomisë dhe Financave për 4 vite dhe e njoh shumë mirë ligjin dhe e di shumë mirë se si funksionon. Pra, është bërë një pazar i pis ndërmjet qeverisë dhe kompanive të ndryshme. Në mënyrë që të kemi pra ndryshimin e dividendit. Çfarë do thotë janë dhjetra për të mos thënë qindra milion euro që ndahen mes oligarkëve dhe antarëve të qeverisë. Nuk bën vakina si vend botës. Për kuriozitet, në Shtetet Bashkuara të Amerikës është diskutuar 12 vite një amendament i kushtetutës që ka të bëjë me ligjet fiskale ose me paketën fiskale. Por jo të kesh efekt parapraprues. Ndërkohë që goditen bizneset e vogla, goditen bizneset e mesme, goditen bizneset e ndershme, 24 orë ne e dim. Pra kemi vetëm gjoba të gjithë natyrave, taksa që rriten pafundësisht. Sa do dërojnë shqiptarët? Thika ka shkuar në palc. Dhe vërtet jemi kom shumë i urtë, jemi kom shumë i urtë. Asi komës do durote, asi qeverit bote 100 e kësaj. Mbase ky kom ka mungesë informacioni, zoti Biberaj. Jo, informacioni nuk vjen vetëm nga 7 vitet e fundit. Informacionin e ka të plot. Po flasim për qeverisjen aktuale. Po t'i futim historisë 30 vjeçare, pastaj është tjetër gjë. Por po flasim për historinë e 7 viteve dhe kjo fatkeqësisht është qeveria më urryer që ka pas Shqipëria dhe Europa gjatë 30 viteve të fundit. E tregojnë gjitha sondazhet, tregojnë gjitha opinionet. Ligji për dividendin ka qenë gjithashtu një pjesë e fjalimit zotit Meta ditën e djeshme, edhe ai e denoncoi pikërisht këtë ligj. Por nëse do donim që ta zhbënim këtë qeverisje dhe të denonconim ashtu siç ka bërë presidenti Meta me ministrin e drejtësisë zonjën Gjonaj, sa i përket shkeljeve që ai mendon se ka kryer, mos do duhet të shkonim dhe të bënim të tjera denoncime dhe të kërkonim që SPAK-u të merrej pikërisht fillimisht me këtë çështje? Patjetër, denoncime të përditshme. Ka dalë raporti i kontrollit larg shtetit. Dëmi ekonomik i shkaktuar nga korrupsioni i administratës publike është mbi 200 milion euro. Ka dalë dje raporti i kontrollit larg shtetit. Imagjino se çfarë bëhet. Me 200 e sa milion euro ndihmoi një popull tërë, ndihmoi një kom tërë. Ka shkuar çmimi për kilometër i autostradave te unaza e re që është rruga 26 milion euro, rekord botror. Pra, ne po thyjm të gjitha rekordet botërore negative dhe gjitha raportet ndërkombëtare e theksojnë të. Gjitha dhomat e tregtisë që mbulojnë bizneset e huaja, se investimet e Shqipërisë janë totalisht të pakënaqura. Qytetarët shqiptarë janë të pakënaqur. Atë pse e duan këtë qeveri? Kujt i shërben?
i shërben qeveritarëve, i shërben 10, 15, 20 oligarkëve. Vetëm interesa kombëtare nuk i shërben. Çdo ditë vidhen pasuritë kombëtare në mënyrën më të tmerrshme. Pse nuk hetohen, zoti Biberaj? Sepse drejtësia fatkeqësisht ka qenë e kapur nga qeverisja. Është e qartë. Kemi pasur një kryeprokurore me një mandat të përkohshëm 2 vjeçar, të zgjedhur kundërshtim me kushtetutën, e cila fjeti mbi dosje, hapi një dosje, edhe me dosjet që janë të njohura ndërkombëtarisht, janë dosjet e manipulimit të votave në Diber dhe dosjet e manipulimit të votave në Durrës, ka një ping-pong. Pra nuk zbatohet as kushtetuta, as ligji për prokurin, as komplet legjislacioni që rregullon ndarjen e pushteteve. Ish kryetari i Bashkisë Durrësit zgjidhen në asamblenë e PS-së përsëri, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara Amerikane kanë shpallur person non grata. Po ashtu edhe ish kryetari i Bashkisë Elbasanit. Janë 5-6 kryetarë bashkisë të inkriminuar, ka edhe të tjerë në listë. Ka ish ministra, ish deputet. Janë të pafajshëm deri në provimin e të kundërt, apo? SBA-t i kemi alat strategjik. Dhe nëse të shpallë SBA-ja të padëshiruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion madhor, unë mendoj që është certifikimi më i madh që mund të bëhet një personi non grata. Sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tu s'ka sistem drejtësie. Ajo që thoni juve. Tu s'ka sistem drejtësie, ky është problemi më i madh. Bashkuara të Amerikës në Tiranë ditën e sotme ka përshëndetur punën e institucioneve të reformës në drejtësi. Po flasim për ish kryeprokurorin, që të jemi të qartë. Kemi një prokuror të ri. Ne kemi mbështetur absolutisht dhe mbështesim edhe kryeprokurorin e ri, edhe SPAK-un, edhe byron e hetimit kur të kryhet. Absolutisht ne kemi mbështetur, sepse ne kemi votuar me 140 vota në parlament, apo reformë e drejtësi. Por çfarë ndodhi? Reforma në drejtësi u kap nga qeverisja. Pra u keq menaxhu, u keq përdor. Një farë mënyre janë prerë në besë faktorët politikë Shqipëri, por edhe faktorët ndërkombëtar, sepse ne dimë shumë mirë që edhe SBA-ja dhe Bashkimi Evropian ka investuar dhjetra, për të mos thënë 100 milionë euro për këtë reformë. Dhe absolutisht është gur themeli për një sistem demokratik. Dakor, por nëse do të kishim parë këto që thoni ju, nuk do të përshëndete vijimi i punës dhe puna që është bërë deri më sot. Por ne e përshëndesim aktivitetin e prokurisë, por ambasadori i re patjetër që përshëndet aktivitetin e prokurisë në këto momente. Nuk po flasim për të kaluarën. Pra, edhe unë bëja një ndarje të qartë. Pra, kemi një kryeprokuror i cili duhet përshëndetur, kemi një SPAK të cilin e kemi përshëndetur, pavarësisht se e filloi terr sepse dosjen e Dibrës po bën ping-pong, edhe nuk po jeton, gjithsesi le t'ja lëm. Dosjet aty janë mal dosjesh të korrupsionit 7 vjeçar, nuk po llogarisim 23 vite përpara. Ore le të hetoj dosje të çdo presidenti, kryeministri, ish presidenti, ish kryeministri, ish deputeti, ish ministra. Partia Demokratike është e qartë në këtë çështje. Absolutisht nga ne nuk ka asnjë lloj pengese, mbështesim veprimet, por jo veprime selektive dhe jo fshehje e korrupsionit të qeverisë aktuale. Zoti Biberaj, një pyetje të fundit, e nisëm me tubimin e 2 marsit, do të rikthesha edhe një herë në fund dhe me që folëm dhe për ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në fund të tubimit, presidenti Meta gjithashtu kishte në dorë edhe flamurin amerikan në pak sekonda. Teksa në fund ambasadorja Yuri Kim është distancuar duke thënë se ne nuk kemi lidhje me këtë tubim. Po normalisht që ambasada amerikane nuk ka lidhje me tubimin, është nëse normale. Ne ka 30 vite që protestojmë, edhe me flamurit partive, natyrisht flamuri kombëtar është flamuri kryesor, kemi pas flamuri amerikan, flamuri Bashkimit Evropian, ka pas flamuri gjerman, ka pas flamuri anglez, kështu që çdo qytetar mund të marrë çdo flamur në manifest. Unë kam parë dje shumë qytetarë, ka pas edhe... Ju keni qenë pjesë e këtij manifestimi? Po patjetër që kam qenë. Aty ka pas edhe qytetarë shqiptar amerikan, që kanë pas edhe flamur shqiptar, edhe flamur amerikan. SBA mbetet partneri ynë kryesor strategjik dhe ne absolutisht jemi me njohës për jetëve për atë që ka bërë për Kosovën. Në vitin 98-99 me ndërhyrjen dhe natyrisht edhe atë që ka bërë presidenti Wilson për Shqipërinë në vitin 1920, ku rrezikoshin kombet e vogla të shkërmoqeshin, të shuheshin nga historia. Dhe ishte pozicioni i tij që mbrojti kombin shqiptar dhe fal atij pozicioni natyrisht edhe rrezistencën shqiptare, ne jemi si komb edhe sot e kësaj dite dhe do të jemi gjithmonë. Jemi banorët më të vjetër në Ballkan dhe ndërkombët më të vjetra në Europë. Zoti Biberaj, ju falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit, ishte kënaqësi.